Përse dhuna e Berishës nuk nervozon më askënd nga Meropase? Fushata re e dhunës e Sali Berishës në kuvend, në pritje të paraqitjes në SPAK më 6 nëntor, ka një veçori që nuk e ka pas asnjë prej fushatave të tjera të dhunës së tij parlamentare apo asaj në rrugë në 32 vite. Është hera e parë që dhuna nuk bën nervoz asnjë prej kundërshtarëve të vet. As ata në opozit, as ata në pushtet. Nëse shikon skenën e dhunës në kuvend, askush nuk bëhet nervoz. Deputeti socialist shkon flamuri i heq kartën, ndërsa deputeti në krah nuk lëviz fare e shikon gjith indiferentizëm. Një deputet i Berishës qëllon me grush mbi një socialist. Të tjerët e shikojnë me qetësi dhe i thonë të largohet. Madje as kur ndjejnë që në shpinën e tyre është mbështetur Albana, që do të marrë dhe ajo ndonjë kartë, nuk u lëviz asnjë muskul në fytyrë. E njëjta gjë ndodh kur zën korridoret e kuvendit, apo kur hyn në zyrën e deputetes Bushka apo kryetares së parlamentit Lindita Nikolli. Të gjithë kanë një vështrim si të bezdisur për ta dhe i lënë të bëjnë ç'të duan. Gjan sikur një grup deputetësh taliban po hyn me dhunë në një parlament skandinav. Dhe keq është se nuk është në një strategji socialistësh. Është një bezdi nga që të gjithë kuptojnë hallin e fushatës së dhunës. Është halli i Liberishës dhe vetëm atij. Edhe ata 4-5 vetë që i shkojnë nga pas kanë halle të vogla me Salion. Çfarë ka ndodhur befas këto dy javë në historinë e Shqipërisë që Berisha po provokon këtë fushatë dhune parlamentare? E vetmja gjë e rëndësishme është që është arrestuar dhëndri Sali Berishës dhe është urdhëruar Sali Berisha të paraqitet një herë në dy javë tek një oficere e BKH-s, të shqiptoj emrin, mbi emrin, të tregoj letër njoftimin, të firmos dhe pastaj të largohet. Kaq ka ndodhur. Të tjerat janë të gjitha siç ishin. Deputeti i Lushnjës, fjala vjen, mund mos ishte përjashtuar nga kuvendi sikur mos kualifikohej nga Dancing. Gazbardhi mund të mos ishte përjashtuar sikur të mos kishte atë sherrin me Bashën për kryetar grupi. Ati deputetit nga Devolli, mund të mos i mësonim as emrin deri në fund të mandatit, sikur të mos tregonte talentin për boksier. Vetëm për Albanën dhe Flamurin mund të thuhet se ka një dramë të madhe në jetën e tyre, pasi një orë në çdo dy javë nuk do të jenë pranë doktorit dhe dhuna e tyre justifikohet. Por problemi është se dhuna e tyre nuk po merret seriozisht pikërisht nga fakti se nuk shikohet si dhunë, por si qaramandhëk. Një burrë që ka gjithë jetën që i bën gjyqin çdo njeriu në këtë vend, ja bën rrugëve, tribunave, sallave dhe madje edhe në përvdekje. Dhe kur vjen gjyqi i tij, fshihet si burracak pas fustanit albanës dhe poturëve të flamurit, gjën thjesht si qaraman. Është një dhunë që as mbështetësit e tij nuk i ngroh, nuk u ngjall emocione, dhe mbi të gjitha nuk i bën të ndjejnë luftëtar në këtë histori. Edhe nëse një moment mendojnë ta mbështesin atë, u kujtohen 17 kullat, 65 milion euro fitim, dhe pastaj gënjeshtrat e vajzës, djalit, dëndrit, mbesave dhe nusave të tij që kapardisen me miliardat e vjetura dhe ulin kokën. Minimumi ka fshojnë gjuhën në heshtje dhe shenjë të një socialist duke i thënë: "E mos edhe ju keni vjedhur." Indiferenca ndaj fushatës së dhunës parlamentare të Berishës është armiku më i madh i saj. Dhe nuk është një strategji PR-i, është një reagim natyral, është një lloj bestie nga një plak që e kanë 32 vjet në përkëmb, duke i kërcënuar gjithnjë njësoj dhe duke humbur gjithnjë njësoj. Po çfarë ka ndodhur që socialistët nuk janë më nervoz me dhunën e Berishës, siç ishin fjala vjen 3 muaj më parë? Ka ndodhur po ajo që tha më lart, që nuk ishte ndodhur kurrë më parë për ta. Për herë të parë, prej dy javësh, Sali Berisha është një pandehur i drejtësisë dhe është bashkë me dhëndrin, me djalin dhe vajzën në radhë. Kaq kanë dashur gjithë shqiptarët për të. S'kam se bëhen më nervoz. E kanë arritur një zotim të madh për ta çuar atë përpara drejtësisë. Për socialistët, kjo vlen më shumë se fakti që buxheti i këtij viti është dy herë më i madh se buxheti që u la Berisha më 2013-ën. Se janë sa gjëra që nuk blihen me para. Kështu është dhe përfundimi i Berishëve në duart e drejtësisë.